Në tryezën e këshillit politik, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të shkojnë duar bosh për Ball Damian Qiknurit, i cili në mbledhjen e fundit i kërkoi propozime konkrete për listat e hapura, koalicionet, por edhe pragun elektoral. Eksperti për reformën zgjedhore në Partinë Demokratike, Ivi Kaso, thotë se propozimet duhet të vinë nga shumica, pasi ajo iniciojë ndryshimet kushtetuese. Do të ishte e udhës në kuadrin e një këshilli normal, dhe të një përpjekje serioze për të gjetur konsensus në kuadër të këshillit politik, që pala e cila jo vetëm ka shtyrë në mënyrë të njashme ndryshimet kushtetuese, po dhe ka kërkuar dhe ka thirrur mbledhjen, të bënte me dije tryezën, të i paraqiste nëse kishte draft, ose të paktën të i bënte me dije vizionin e saj se si ndryshimet që ajo palë vetë ka miratuar në kushtetutë, të zbërtheshin pas në amendamente ligjore në kodin zgjedhor. Kaso thot se në takimin e së premtes, opozita jashtë parlamentare do të kërkojë në këshillin politik ballafaqim për koalicionet parazgjedhore. Mbledhja e nesërme në vijim të mbledhjes së kaluar të këshillit politik do të ketë si pikë të parë të agjendës dhe të rendit të ditës çështjen e mosdakordësisë palëve lidhur me heqjen e koalicioneve parazgjedhore dhe me ndryshimin e formulës për shpërndarjen e mandateve. Por sipas Kasos, koalicionet parazgjedhore nuk janë i vetmi shpëtim që opozita të shkojë bashkuar në zgjedhje. Strategjitë tona elektorale janë të shumë fishta, parashikojnë çfarë do të lloj skenari të mundshëm dhe ajo çka kemi thënë dhe kemi këmbgulur që zgjedhjet e ardhshme kanë për të prodhuar rotacionin me çfarë do lloj formule, me çfarë do lloj ekzistence koalicionesh si me formatin e vjetër ose me formate të reja të propozuara. Partia Demokratike dhe aleatët e saj pretendojnë se ndryshimet kushtetuese u bën për të dëmtuar koalicionin opozitës së bashkuar, ndaj 2 ditë më parë Kryedemokrati Lulzim Basha thirri në Seli trojkën e ambasadorëve që iniciuan ngritjen e këshillit me qëllim përfundimin e reformës zgjedhore. Madje ata kërkojnë edhe ekspertizën e OSBE Odir për tre çështje që ndajnë palët: hapjen e listave, koalicionet dhe pragun elektoral.